Statistikat publike na tregojnë nëpërmjet shifrave realitetin e blegtorisë shqiptare dhe rënjen drastike nga viti në vit. Sipas Instat, numri i krerëve që nga viti 2014 ka rënë ndjeshëm, përgjedhet me 32.6%. Thuajse të gjitha kategoritë regjistrohen në rënje të krerëve nga viti 2014 deri në vitin 2022, me përjashtim të bletëve në rritje me 37.2% sa i përket numrit të koshereve dhe dosave, por që regjistrohen në nivele thuajse të papërfillshme. Por si qëndron situata krahasuar me vendet e tjera të Europës? Shifrat e Eurostat, në të cilat përfshihet edhe Shqipëria, kanë një kategorizim disi tjetër, sa i përket gjedhëve, kryesisht lopët për blegtori, të cilat shërbejnë vetëm për mish konsumi, numri i krerëve në Shqipëri ka rënë nga rreth 500.000 në vitin 2014, në 337.000 në vitin 2021, pra në një rënje me plot 32.6%. Kjo është rënja më e madhe në rajon dhe në Europë, sipas shifrave të Agjencisë Europiane të Statistikave. Në Bashkimin Evropian, në total gjatë kësaj periudhe kohore, numri i krerëve ka rënë me vetëm 3.9%, sa i përket lopëve për qumësh, në Shqipëri rënja gjatë kësaj periudhe kohore fiksohet në 23%. Kjo rënje është e katërta më e madhe në Europë pas Lituanisë, Kroacisë dhe Greqisë. Por të treja këto shtete kanë një peshë më të ulët se Shqipëria, pra mes shteteve me numrin më të lartë të lopëve për qumësh, Shqipëria regjistron rënjen më të madhe në Europë gjatë 7 viteve në analizë. Edhe shifrat të tjera nga Instituti i Statistikave, por edhe nga Eurostat, sa i përket prodhimit blegtoral, flasin për një rënje të ndjeshme gjatë viteve të fundit të blegtorisë në vendin tonë, duke shtuar jo vetëm presionin dhe varësinë nga importi, por edhe duke humbur në mënyrë të qëndrueshme një pjesës jo të parëndësishme të ekonomisë sonë. Nga ana tjetër, rritja e varësisë nga importi sjell rritje të çmimeve dhe pikpyetje të mëdha në lidhje me cilësinë dhe sigurinë ushqimore. Jemi rikthyer në studio, miq, kemi ndërruar kështu një material sa i përket blegtorisë shqiptare, si duket nuk po kalon kohën e saj më të mirë. Do të jemi sot në studio për të folur pikërisht për këtë temë me zotin Kristaq Skënderi, mjek veteriner aplikativ prej 30 vjetësh, si dhe sekretar i shoqatës së bashkëpunimit bujqësor stacionet veterinare të Shqipërisë. Mirëmëngjes dhe mirëserdhë. Mirëmëngjes juaj, mirëmëngjes teleshikuesve dhe një ditë mbar të gjithë blegtarëve. Faleminderit. Teksa ne në fakt morëm disa informacione sipas shifrave të ndryshme të Instat dhe Eurostat, patjetër që vrehet një shqetësim për çështjen e blegtorisë. Por nga ana tjetër në realitet si paraqitet, po themi, blegtoria shqiptare dhe ku mbështetet ajo aktualisht? Në realitet gjendja është edhe më e keqe për arsye sepse janë dy kontradikta që ekzistojnë. E para flitet në bazë të statistikave nga Instat, që faktikisht nuk është e saktë. Dhe e dyta, blegtoria nuk ka statistika, blegtoria ka inventare, ka numër real të krerëve, për të cilën dhe bëjmë edhe profilaksin për kace. Blegtoria shqiptare mbështetet të gjellit e lopët, për qumësh dhe për mish, mbështetet të këtë imtat, për po të futemi tek delet, ato tani kanë drejtuar, kanë kaluar në drejtim për mish, kurse tek të dhirtat kanë kaluar në drejtim për qumësh. Shpendaria është në numër shumë të mirë, për arsye sepse i përshtatet më shumë rrjetit tregtar se sa popularitetit në komunitetet përkase. Dhe cila është vështirësia kryesore, me cilën vështirësi po përballet në ditët që flasim blegtoria shqiptare? Vështirësitë e blegtorisë janë të shumta për arsye sepse neve në udesh sot të ngrihemi herët, por ajo është gjithkohon zgjuar. Kjo është vështirësia e parë të cilën blegtorët e hasin. Vështirësia e dytë është mbështetja që nuk jepet nga ana shtetërore.
E treta është situatat aktuale që janë, luftrat, epidemit, tërmetet, të cilët kanë çuar në mos korelimin e veprimeve midis blegtorisë të ushqyerit dhe konsumatorit. Dhe kur flasim pikrisht, dhe kur përmendim konsumatorin, edhe mund të mendojmë që ka një kategorizim edhe të vetë sektorit të blegtorisë që do të thotë cilat janë produktet blegtorale cilat konsumatori i ka më të parapëlqyer për të përdorur e konsumuar. Unë do ta shprej me gazetarin italiane që në vitet 90 vinte në Shqipëri dhe ngjonte shprehjen e mëngjesit amore, amore. Që bën këta shqiptarët? Nuk flitesh për dashurin, flitesh amore qumësht, amore kas. Arsyeja, por e heqin fjalën e produktit. Produktet e freskët i kemi pas në traditë të konsumushme dhe janë të konsumushme vetëm në pikat turistike dhe ato që e kanë të mundur. Pjesa tjetër është informale dhe ky informalitet shprehet me tregtimin me bidona që del dhe tregtohet në klientët përkatës sipas shoqërisë dhe fiseve. Ju e preket pak dhe duke si kur ka ndryshuar situata, nëse referohemi dy periudave të ndryshme të historisë e Shqipërisë, po flasim pare në 10-ës dhe pas në 10-ës, ku ky globalizimi i tregu duke si kur e ka prekur edhe përveç se bujësis, por edhe blektorin, ku duke si kur të mirat materiale që ne ofron blektoria janë bërë, janë këthyre, le themi, në të mirat materiale luksi, që jo të gjithë i gjej, nëse referohemi një mishit të mirë, një bulmetit të mirë, një djathit të mirë. Duket sikur janë në paksim dhe ato pak që janë njerëzit mezi i gjej. A është vërtet? Është mëse normale sepse blegtoria ka ardhur në rendje të lirë. Vazhdon po ashtu, po kjo gjendje që vetëm të progresohet dhe këto produkte në qoftë se para 90-s që korrespondon me fillimin e punës neve shikonim që vicat dhe produktet tona ikshin jashtë, sidomos për Maqedoninë. Mm-hmm. Sot është e kundërta dhe është shumë herë më e theksuar. Eksportet janë shumë ulët, importet janë goxha lartë. Kjo bën për të dëshiruar për arsye se dhe cilësia tyre dhe institucionet përkatëse që ne kemi dhe funksionimi midis institucioneve për të koordinuar veprimet për cilësinë lë për të dëshiruar. Unë mund të shpreh vetëm një diçka. Gjatë vizitave në Francë shikoj sepse një fermer që kishte të dhirta me 50 krer dihesh produkti i tij nëpërmjet digitalizimit se sa kishte prodhuar, sa kishte në gjendje dhe sa tregtohesh në marketin për katës që e qëndë. Kurse tek ne ekziston diçka tjetër. Me tek ne në moment që një bagjë prodhuese prodhon djathin, nuk ka llojin e djathit, cilësinë e djathit, etiketën për katëse, për të cilën ai të tregtoj dhe të monitorohet dhe konsumatorit të sigurohet. Me gjitha të, kur ju bët pak ndryshimin, pra në bët të ditur ndryshimin mes importit dhe eksportit, nga nga tjetër gjithë një pikpyetje mbi konkurencë në vendin tonë edhe në këtë sektor. A është dëmtuese si funksionon konkurenca? Po, duhet të kthehem pak të shohë, sepse familjet shqiptare kanë një traditë. Kanë traditën e një lope, kanë traditën e një tufe me dhi ose me dele, dhe të e pas këtë tradit ato kishin dhe të ardhurat e tyre. Sot, konkurenca është, jo më nga njëshi dhe nga tufat, është midis tregtis, dhe çdo gjë merret për tregti, fillojnë shumë ferma me lopa, po me shpenda, po me çfarë do lloj tjetër, aktivitetin e tyre dhe nuk mbështeten tek specialistë. Mbështeten tek disa të dhëna që për një lop merret 25 kg qumësht, me 25 kg qumësht bën një llogari, thot sa han ditët kaq dhe ai vazhdon që të fusin atë lop. Pa ditur dhe pa u kthyer në anën tjetër që të mbështetet tek veterineri dhe tek zootekniku, të cilin nuk ekziston me zootekniku në Shqipëri. Dhe tu e pas parasysh këtë gjë, për aq kohë sa
edhe kronika televizive që ne shofin, dalin biolog, dalin teknolog dhe flasin për qumshin dhe mishin, është veterineri, mjeku veteriner dhe zootekniku, ai që përgjigjet për këtë, dhe askush tjetër, dhe janë këta ata që i certifikojnë dhe që i japin cilësinë e produktit. Megjithatë, vazhdon të mbetet një luftë e hapur, duke ju referuar edhe diskutimeve që bëjmë në studio herë pas here, mes industrisë, industrialistëve dhe individëve, të cilët me aq sa munden prodhojnë produkte të cilat mund t'i shesin dhe le të themi sigurojnë të ardhurat për të mbijetuar dhe për të ushqyer familjet e tyre. Por ka dhe një luftë dhe një sulm ndaj këtyre individëve, të cilët i etiketojnë shpesh si produkte të pasigurta. Ose si rast informaliteti? Informaliteti është real në Blektore. Duhen emisionet të tëra, kronika, në vazhdimësi, për të dalur në këtë pikë. Por në duhet të them, është një diçka që në qovë se gjerë dikur para 90-s, po them, mjeku veteriner apo zootekniku nuk ishte kohë që të hynte në zyrë, sot nuk ka kohë të dalë nga zyra, sepse merret me letra, është reale me kjo gjë. Atëherë, këtu del edhe cilësia, këtu del edhe produkti. Ana tjetër, nuk specialistët përkatës që janë në Ministrinë përkatëse duhet të bëjnë dhe unifikimin e çmimeve. Nuk jemi në tregti të lirë në Blektori. Jemi në kushte prodhimi industriale, natyral. Një vit që i prodhuar në vendet malore, nuk është një lloj si ai i prodhuar në kushtet e një stalle. Prandaj duhet të bëhet diferencimi i çmimeve. Nuk e bën tregu këtë, e bën specialisti. Pra specialisti ai që etiketon se ky është djath i prodhuar nga dhia e mokrës. Po e kujtoj se është i me nga pionere që ishte u kthy në fatosa. Falni për shprehjen, sepse kanë vetëm atë minimum që nuk po i gjejnë nëse ku se ku i kanë. Dhe ai dhi, dhe ajo dhi që prodhon atë djath në mokër, nuk është e cilësisë që prodhohet në një baçë të qumshit apo të kthehemi tek një komplekset e mëdhaja të prodhimit të përpunimit dhe prodhimit të produkteve blektorale nga qumshit. E fundit jo më pak rëndësishme për të mbetur pikërisht këtu. Pra, ju thoni, nuk është e njëjtë një produkt që vjen nga një vënd malor me një produkt që i cili është në stalla apo në fabrikat të ndryshme. Por, kur shtohet debati pikërisht për të dyja rastet industrialistëve dhe një blektorit të thjeshtë, dikur, si regulohej kjo? Po flas para viteve 90, si ishte regulatori? Po, ishte më mirë nuk dua të sepse po i referohemi shumë para viteve 90. Para viteve 90, paktën edhe ne kemi qenë fëmijë, thonim qumësh fshati. Qumësh fshati ose djath fshati. Eksakt. Ta tani kushtet kanë ndryshuar cilësia tani që ndryshuar. Pasiguria është në mënyrën e kontrollit. Arsyeja është e thjeshtë. Institucionet me përkatëse kanë ndryshuar me ligjet me përkatëse dhe sot veterinerët nuk merren me të gjithë procesin. Merren vetëm me zoonozat, kalimin e smundjeve nga kafsha te njeriu. Dhe gjurmimet përkatëse që janë në minimum bëhen pikërisht për 1-2-3 smundje. Por problemet aktuale, me faktikisht janë edhe më shumë, sepse nuk janë vetëm këto zoonoza, por janë dhe shumë sëmundje të tjera, të cilët, o këta të punësuar me punojnë edhe privatisht, dhe nuk e lënë kra mjekut veterinar privat, ose të vë një pikë pyetje. Aktualisht probleme poshtë ka, por një gjë është e sigurt, që fermieri, jo vetëm nga tradita, por dhe aktualisht, bën një pun të pastër, por arsye sepse do të tregtoj të klientet e vetë. Dhe por aq kohë, sa aje tregton të klientet e vetë, ose të lokalet përkatëse, është në kushtet e një higjene normale. Por këtu duhet që të ndërhyet. Nuk mund të flasë për bagjot dhe për pjesën industriale, sepse janë specialistët për katës, AKU-së dhe të veterinarisë që merren me këtë proces. Por, këto produkte duhet flasë për anën naturalet të tyre dhe për etiketën të cilët të shnohet.
produkt fshati. Jo bio, se bio është fjalë produkt fshati, e prodhuar nga kjo fermë. Ka 50 kre, prodhon nga 10 kg qumësh, 1 kg djath, dhe prodhon vetëm 1 kg djath në ditë, dhe jo 10 kg. Këtu hynë edhe cilësia. Zoti Skënderi, ne ju falenderojmë shumë që ishit me ne në studio, ku përveç se informacionit dhe problematikave, në të njëjtën kohë, bëm dhe pak humor. Falenderit shumë. Falenderit dhe juve. Falenderit shumë.